Rektori i Universitetit të Durrësit i ka hedhur poshtë akuzat e shfaqura në media për burgosi dhe izolim të dekanit të Fakultetit të Shkencave Politike e Juridike. Këto akuza u bën një ditë më parë gjatë vizitës së Ministres së Arsimit dhe Sportit Lindita Nikolli në mjediset e Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Televizioni Adrianet ishte sot në universitet për të marrë reagimet si të rektorit ashtu edhe të dekanit, por asnjëri prej tyre nuk pranoi të prononcohej drejt për së drejti. Ndërkohë, pak më vonë rektori Mitat Mema ka shpërndarë një deklaratë për mediat, ku ai bën të ditur qëndrimin e institucionit që drejton. Spekulimet për burgosje, izolim me të tjerë janë të papranueshme dhe nuk kanë bazë të vërtetë, thot në deklaratën e tij për mediat rektori Mitat Mema. Rektori sqaron se akuzat për izolim janë të pavërteta pasi që nga data 27 nëntore vitit të kaluar, dekani i Fakultetit të Shkencave Juridike është paraqitur në punë vetëm 3 ditë. Historia e konfliktit mes rektorit Mitat Mema dhe dekanit Elmas Leci ka nisur me 27 nëntor të vitit të kaluar, datë në cilën dekani Leci është pezulluar nga detyra. Askush nga palët nuk i ka bërë publik arsyet e këtij vendimi, pasi dekani e ka apeluar atë pranë gjykatës administrative. Por dekani Leci ka pretenduar se rektori ka lëshuar një urdhër të veçantë përmes të cilit kontrollon qëndrimin e dekanit në zyrë për gjatë 8 orëve të punës. Urdhër ky që ka sjell pretendimin e mëpasëm për izolim në zyrë.